Zelenski nuk besot këtë problemet u thoi drejtë të Zvicrës, sa ko vazhdon edhe agendën e ti të shtyrë, ne kemi diskutuar për para dy javësh drejtë Spanjës edhe Belgjikës, nga ana e Moskës, duke qënë se ndaj Vladimir Putin ka një urdhër arrest në ndërkombëtar, ka sankcione, a mund t'i lejohet ati pa u cënuar siguria së pari që t'u thotë drejtë Zvicrës? Nëse do kishte një ftesë, natyrisht që do të merreshin masa. Po kush mund të negocionojë në emër të tij? Kina. Kina, pasi Rusia në këtë deri tani të paktën zyrtarisht nuk është ftuar në këtë event, në këtë konferencë paqe që është një nga palët e përfshira, nuk është ftuar ose të paktën zyrtarisht presidenti i saj zoti Vladimir Putin nuk është ftuar në këtë konferencë paqe nga organizatorët. Dhe duket që do të jetë një humbje e madhe pasi do të ishte rasti unik në këto vite luftë, tashmë mbi 2 vite luftë, që të vijnë përball Zelenski me Vladimir Putin dhe ndoshta edhe vendja e tyre përball mund të sillte edhe në zbutjen e qëndrimeve apo kërcënimeve kundër njëri tjetrit, pa çka se në një farë mënyre edhe jo indirekt të dyja palët kanë bërë kërcënime për jetën e tjetrit. Por Moska e ka pranuar që po, ka patur tentativa dhe ai mbetet objektivi ynë. Megjithatë mund të përfshihet edhe online apo jo? Se tani nuk po flasim për një konferencë që mbahet si normalisht, apo Kina do të flasë me gjas, edhe pse ti the që nuk ka një ftesë. Me gjas, vetëm nëse bëhet ndonjë përjashtim siç është bërë zakonisht, edhe qoftë edhe në Kombet e Bashkuara, qoftë edhe në evente të tjera ku mund të ftohet ministri i jashtëm Sergej Lavrov në vend të Vladimir Putin për të pasur edhe Moska një zë të saj në këtë konferencë që të gjitha palët të dëgjohen dhe pretendimet e tyre apo planet e tyre se si e shohin të ardhmen dhe paqen të shtrohen në tavolinën e bisedimeve dhe në mënyrë që të mund të arrihet ose të paktën të sheshohen disi të ngushtohet kjo diferenca në qëndrime, pasi ka bërë të qartë Rusia që nuk ulet në një tres paqe, nuk kërkon, nuk pranon njërë pushim. Nëse Ukraina këm ngull që të ruaj kufit e saj të më parshëm për para luftës, për ato që njihet zyrtarisht dhe në organizatën e Kombeve të Bashkuara, përfshirë këtu edhe Krimen. Nga ana tjetër, është i papranueshëm ky parakusht nga ana e Ukrainës që nuk ulet në një tryezë nëse Rusia do të tentojë që të mbajë rajonet e aneksuara përfshirë dhe Krimen.